qytetarët e Malsisë Ma dhe braktisën deputetin e dështuar Paulin Sterkajn dhe kryeministrin Edi Rama në qytetin e Koplikut. Për te jasaj qëfar ju ofrua për mes transmitimin direkt qytetarve, realiteti ishte krejt ndryshe. Jo më shumë se 500 persona ndodheshin në sheshin kryesor të Koplikut, ku pjesa më e madhe e tyre ishin punonjës administratash, ndërsa kishte 10 efektiv të policis të cilët kishin bëritur nga shkodra për të ruajtur kryeministrin. Por përveç administratës 10 furgon dhe autobus kanë bëritur edhe nga qyteti i Shkodrës për të mbushur sheshin e Koplikut, por megjithatë përpjekja e tyre rezultoi dështuar pasi deputeti i dështuar Paulin Sterkaj së bashku me kandidaturën e tij për bashkinë e Malsisë së Madhe u braktisën nga malsorët, të cilët prej 2 vitesh po luftojnë për mbijetesën për shkak të politikës ndëshkuese ndaj tyre dhe mungesës së investimeve. Por e njëjta situatë u shfaq edhe në Shkodër. Qytetarët i dinë për masat e sheshit Luiç Gurakuçi, pamjet ishin i vet, ndërsa konkluzionet për pjesëmarrjen është lehtë të nxirren nga secili. Gjatë mitingut të Partisë Socialiste u vurej prania autobuzëve në sheshin Isa Buletini, autobuz të cilët nuk janë parë asnjëherë në Shkodër, janë një tjetër fakt se si u tentua të mbushej sheshi. Pas mitingut, kryeministri Rama ka patur një takim me strukturat dhe drejtoret rajonal dhe aty është parë qartë pakënaqësia për pjesëmarrjen, duke qartë se socialistët janë të kurur, madje edhe ata që ishin në shesh kanë qenë të detyruar nga postet apo pozicionet që lidhen me ruajtjen e vendit të punës. Ftohja e dukshme e socialistëve lidhet edhe me faktin e prezantimit dhe afërsisë në fushat të kandidatës Keti Vazhdari me LSI-n, duke u treguar më shumë kandidate kësaj force politike se Partisë Socialiste apo Aleancës për Shqipërinë Europiane.